historit. Çfar flet kandidati për kryetar? Cilir subjekti i ti? Nasip Sadaiz otobiografik özellikler taşıyor. Sigurisht që filmi kryetar, kandidati për kryetar është një libër që përmban elemente autobiografik. 2000'li yıllarda ben në vitet 2000 kam qen kandidat për kryetar në një nga vini bashkitë në Stamboll. O yüzden çok tanıyorum bu adamı. Për këtë arsye e njoh shumë mirë personazhin kryesor të këtij të librit edhe të filmit. Bu hikayeyi yaşarken bir insanın aday olabilmek için. Sigurisht që kur kam rritur të kur anisur të shkruaja këtë histori, bu kadar çok taviz vermesi, ödün vermesi. Kam shkruar dhe eksperiencën time që kam përjetuar gjatë kësaj periudhe, në momentin që vendosa të hyja në politikë. Duke u mbështetur edhe në përvojën time, kam arritur të përcjell. Çok üzmüş hem de çok şaşırtmıştı. Kam rritur të përcjell në këtë libër edhe faktin që personazhi brenda edhe më ka gëzuar, edhe më ka kam qenë edhe i trishtuar, sepse në momentin që njeriu kërkon pushtet, ne kadar çok bedel ödeyebileceğine dair. Nuk e di se sa shumë nga shumë gjëra duhet heqë dorë. Bir film yapmak istedim. Për këtë arsye doja që të bëja një film për këtë. Pra le të themi që ju e shihni pushtetin si një sakrificë apo si luks? Se shumë njerëz luftojnë për pushtetin, ndoshta në emër edhe të privilegjeve dhe përfitimeve. Ju si e shihni? Besoj që kërkesa për pushtetin e njerëzit është një kërkesë shumë e natyrshme. Insanin bashkëpunimin me istejin, iktidarin. Dëshira e njerëzit për qenë pushtet dhe për të udhëhequr të tjerët është diçka e natyrshme. Dhe sigurisht që njeriu në duke pasur këtë lloj dëshirën për pushtet, mund të çdo lloj gjëje. Bu sadece bir politik. Jo vetëm pushteti për politik, pushteti politik. Okulda öğretmenin iktidarı. Gjithashtu mund të flasim edhe për pushtetin që ka mësuesi në shkollë. Evde eşlerden birinin, ailede eşlerden birinin. Gjithashtu edhe në shtëpi njëri nga bashortët ka më shumë pushtet se bashorti tjetër. Bir iş yerinde patronun iktidarı. Sigurisht që edhe në vendet e punës është patroni, bosja që ka më shumë pushtet. Pushteti është rrezikshëm. Yaralayıcı. E sigurisht që edhe lëndohesh nga pushteti. Dhe gati është kjo njerëzore. Ama insan bundan vazgeçmiyor. Bunu por njeriu nuk heq dorë nga pushteti, ai kërkon pushtetin. Bunun sahibi olabilmek için birçok şeyi gözaltı. Për çon në pushtet njeriu bën shumë gjëra. Belki de iktidar sahiplerinin kendilerini ndoshta kjo është një nga arsyet pse njerëzit nuk heqin dorë nga pushteti. Ben bu kitapta bir politik hiciv yerine bir politik un kam shkruar në këtë libër historinë e një jo historinë e një politikani, por tragjedinë e një njeriu.